13 piktorë dhe 36 fotograf janë bërë pjesë e kolonisë dimërore të pikturës dhe fotografisë, e cila u çel në qytetin liqenor të Pogradecit. Një aktivitet i iniciuar nga Bashkia Pogradec, i cili ka bërë bashk artist, piktor dhe fotograf nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, por dhe vende të tjera. Themi është aktiviteti më serioz i fotografisë artistike që realizohet në Shqipëri, po me impakt shumë më të madh. Dhe pjesa tjetër është kolonia e artit, është kolonia dimërore, Antik Art Colony. Qëllimi i kësaj kolonie dimërore është të vendosë ura dhe lidhje bashkëpunimi mes piktorëve dhe fotografëve njëkohësisht. Një pejsazh shumë i bukur i Pogradecit, sidomos nuk kam pas rast të jem në Pogradec në këtë stin të vitit, e më la mbresat shkëlqyer. Komendu që Pogradeci është i bukur vetëm verë, tramverë verë, po edhe dimri e paska atë bukurinë e vetë. Për 10 ditë me radhë, 13 piktorët kanë qëndruar në Pogradecin e Lazgushit, duke pikturuar pjesë të ndryshme të qytetit dhe liqenit, të cilat u shfaqen dhe në këtë ekspozit. Bëhet fjalë për kryesisht për fotografinë, si thua, fotografinë rrugës ose street fotografi, që ne jemi mësuar ta shohim shpesh edhe që nga zhanrat më të lëvruara të momentit. Jeta e përditshme të ofron atë që s'mund ta japi si thua pozimi ose gjetja e, do të ndryshon shumë nga peizazhi që jemi mësuar ne ose personalisht që mua më pëlqen të bëj. Duket se tashmë një vëmendje shtuar e bashkisë është vendosur tek arti dhe kultura. Kjo dhe vetë për historinë që mbart ky qytet, që nga korifejt e letrave Lazgush Poradeci e Mitrush Kuteli e deri tek piktorët si Gjergj Lako, Anastas Kostandini e Getjan Zeka.